ju falenderoj për kontributin që keni dhënë gjatë këtij viti të jashtëzakonshëm të pandemisë. Ju jeni të përzgjedhur profesionistë shumë të mirë dhe jeni të trajnuar dhe trajnoheni në mënyrë të vazhdueshme që të menaxhoni situata rrezikut, të parandaloni situatat e rrezikut për dhunën, për trafikimin e qenieve njerëzore. Ne duhet të jemi një strukturë që të njihemi me policinë në drejtoritë përkatëse, në takime periodike që bëjnë SPS-të e zonave, të jemi dhe ne pjesë e këtyre takimeve. Pjesa e strukturës së policisë ose SPS-së së shkollës që ne i njohim, për mua, nuk e di për pjesën tjetër, do ishte akoma të paktën sikur qoftë me shërbimin psikosocial, qoftë me policinë e zonës të shkollës, ne të bënim takime të paktën një herë në 2 muaj, a një herë në 3 muaj, që ne të rrahim këto mendime tona, ku është problematika e zonës, ku e kemi ne si oficer sigurie brenda shkollës, ku e ka shërbimi psikosocial, ku e ka policia e zonës, dhe ne të rrahim dhe të nxjerrim gjithë problematikat që pjesa e jashtme të mos na krijojë dhe të mos kemi ato incidente që në të shumtën e rasteve nga raporti ndodhin gjithmonë vetëm dhe vetëm tek pjesa jashtme, jashtë territorit, jashtë portës së shkollës. Kur fillon viti shkollor, të mbledhet bordi drejtues apo të vazhdojnë dhe tjetë të prezentohet, aty fillon roli i oficerit sigurisë që drejtuesi i institucionit arsimor të prezentojë oficerin e sigurisë dhe krijohet ajo klima e besimit që prindet e dinë që për çdo problem që ato kanë është një numër telefon. Do të ngrem rrjetin profesional tuaj në mënyrë që ju gjithë problematikat mos i ndani më vetëm grupi WhatsApp-i, po të jetë një rrjet që njihet nga ministria, i certifikuar me një metodologji pune, pra jo thjesht me format e raportimit, i cili do vijojë trajnime të vazhdueshme. E dyta, ajo që do bëjmë do jetë një identifikim i nevojave tuaja për trajnim. Ajo çfarë na duhet ne është bashkërendimi i të gjithë që të krijojmë sinergji. Edhe me stafet shkollore, edhe me komunitetin, edhe me prindrit, familja që është një aktor shumë i rëndësishëm në këtë aspekt, edhe me institucionet e tjera. Nëse kemi bashkërendim, nëse kemi bashkëpunim, atyre rriten më shumë shanset që ne të ta kryem me sukses të funksion dhe të minimizojmë sa më shumë tjetë mundur fenomenet sociale negative që i kemi në shkollat tonë.